Bekim Kupina, këshilltari i presidentes Vjosa Osmani, ka reaguar ndaj ekspertit sigurisë Bedri Elezi. Elezi ka deklaruar ditën e sotme se presidenti Vjosa Osmani ka negociuar për lejimin e largimit të antarëve të BIAS nga Bajska. Presidenti Vjosa Osmani dyshohet se ka negociuar lejimin e largimit të antarëve të BIAS në rastin e Bajskës, tha Elezi. Por për këtë këshilltari i presidentes ka paralajmëruar PD, pasi siç e quan ai, është një gënjeshtër e pastër. Kupina shprehet se deklarimet e tilla të pavërteta dhe skandaloze përbëjnë shpifje të rëndë dhe cënojnë kredibilitetin e shtetit dhe sigurinë kombëtare. Presidenti Osmani nuk ka negociuar për lirimin e agjentëve të BIAS, ndaj kjo është gënjeshtër e pastër e individit Bedri Elezi. Për çdo që presidentja menjëherë do të përgatisë PD, ky deklarim i pavërtetë dhe skandaloz përbën shpifje të rëndë. Deklarimet e tilla cënojnë jo vetëm kredibilitetin e shtetit, por edhe sigurinë kombëtare.